Kjo po thume bu, minalit mimbi shkollës? Lapi po vazhdojnë me rezultate pozitive, pra trajneri Batatina tashme ka arritur vetëm një pik larg Ilirës Dajës, me qënë se keni qenë skeptik me heret. Kjo po thume bu, minalit mimbi shkollës? Minalit mimbi shkollës? Po. Do të komplementuar, Batatinën? Hash mos po thume minalit mimbi shkollës? Jo, jo, taman puna. Si e ki pa Faruk forme në Lapit, trajneri Tahir? Realisht, prova u mënu me arsitu Lapin, po unë mënej që nuk duhet arsitim në këtë aspekt Lapi, sepse Lapi kërën kodrët vetë lejtarë që jenë bu kampion, edhe nuk është desht mi kop euforia e kësojnë deshët, sepse kam posë rostin ideal me dojnë vend por, po t'i shkon ekipe re, unë e kuptej që i kop euforia edhe duhet me posë, duhet me i kuptua. Se ka posë nga rkesë. Psiqike. Do më në këta nuk dhëtë me posë në kërkesën psiqike, sepse janë lejtarë kampionat të. Ka lejtarë që i kanë tre titujt kampionat të. Edhe realisht nuk dhëtë me ndohë. Dhëtë me ndohë të dhëtë janë tri, të cilët nuk e kanë përvojën e duhur. Atë ka lejtarë që kanë lujtë dhe në Evropë. Që kanë kalur unë dhe në Evropë. Edhe o desh me menagju statën e vetë ata. Presioni psiqike i kap lejtarë të Realit, e s'pi kap... Ja, në ashtë edhe i kap lejtarë të Realit, për nësë këna më rinë Real Halo, prof, me shku për shtu në Kosovë, po flasim në Kosovë. Amo, unë menoj që Lapi ka lejtarë të cilët është desh me menagju këtë statë, sepse kam pas shansën shumë të mirë me dollë në venën e parë, pa mërësisht asojna. Me gjitha taja, unë me ndiku, po realisht unë menoj që nuk është desh me ndiku në qëtë formë, e mos me dhënë kur gjepë 90 minuta. Nuk deshta me arsëtu, unë paracita që si e pash në deshë. Pastaj, unë menej që këtu pëdhojnë rezultatë real, rezultati, unë nuk menej që është rezultatë real. Lapi ka posë fatë, sëtë. Ka posë fatë? Unë menej që Lapi ka posë fatë. Arsua? Sepse Prishtina patë raste ideale për me shenu. A u dëmtua sëtë Lapi, Faruk, si pas teje? Pe gjyqtore, unë realisht, tash me se e ushtrej zene trenerit, nuk shë apos qef edhe mu përzin këtë temë, sepse nuk është mirë, por me se më pyete për të regoj. Ato që a e tha prove, pa e të una shumë drejtë. Dhe atan që aka është një prejgjështorëve, cili shumë djeshe ka posë paracit jashtë në rrishtë mira, e unë menoj që në djeshe në sodit, ma në vend që ajtë komplimentuhet për paracitin e ti, preferimin që bën gjatë 90 minutave, ne dolem edhe kritikojmë një gjyqtori cili ka kryje punën perfekcion. Unë mendoj që Dardan Çoka sot se ka pasur vetëm një gabim, më të vogël gabim gjatë për 90 minuta. Por ju edhe sipas trajnerit të Lapit Tahirit. Por normal, trenerat gjithmonë Tahir normal e ka pasur ngarkesën, është ju ka dhënë fitorë, edhe tani më i ka dukur që ndoshta edhe e ka dhënë tu, por unë besoj që Tahir Batatina ku çetsohet edhe i shes totat, mendoj që ai komo bin që nuk është ashtu siç e ka thonë ai. Po është ato që ka dhënë arbitri për gjatë 90 minuta. Unë mendoj si Prishtina ka luajtur jashtëzakonisht mirë. Unë, si pas menimit ta, mënej që kundër të është desh me qenë.